Territori shqiptar për datën 2 gusht 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Qatorëve të pasdites në relievet malore lindore priten vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me një moto ngrohtë të qëndrueshëm. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 17 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 38 gradë. Gjatë ditës pritet 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 6 metër për sekond. Ditë do të ketë dallgëzim të ulët të rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranë pritet të jetë shumë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:30 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 22 deri në 38 gradë Celsius. Kukës 19 deri në 33 gradë. Peshkopi 18 deri në 31 gradë. Tiranë 22 deri në 37 gradë. Durrës 24 deri në 34 gradë. Kavaj 24 deri në 34 gradë. Elbasan 23 deri në 37 gradë. Berat 23 deri në 38 gradë. Korçë 17 deri në 29 gradë. Vlorë 25 deri në 33 gradë. Gjirokastër 19 deri në 30 gradë. Sarandë 25 deri në 33 gradë Celsius.